Pse kom dështu, jam, jam, jam Je izolu pak, jam mbyll edhe jam mundu me qetësu veten edhe me rinis ato. Masanej ju kanë kujtu senet që unë i kom bo për ta, jam dëshpru një moment, po masanej, a din ajo, gjyshi i ndjeri më ka thonë, kur ki kriza të mdhaja, ki momente që 10, 9, të mbrana jam konë zjarm, ama kështu. Me biznis kom dështu, 1, 2, 3 herë. Sa që ka pas njerëz të rrethit shumë të ngushtë, jo, po pak ma gjonë, më kanë thonë: "Ti je njeri dështum." Pse kom dështu, jam, jam Je izolu pak, jam mbyll edhe jam mundu me qetësu veten edhe me rinis ato. Kom dështu, do më thonë, në muzikë deri tash jo, për fat mirë. Për pos me Ethnically Plucked, do më thonë, më kanë largu pi bendit. S'po muj me qujtë dështim ato, se Jo, ato i jo, kanë arsyet s'është, e veta, jo, se me jo. rëndësia. Me muzikë nuk kom dështu, nuk po di. A Unë ke nuk vujt kom qatë pjesën kur njerëzit kanë thonë që je dështak në qëtar pjesë I kështu? dështu je i dështum, a din, ashtu ma kanë thonë, ashtu frt, janë bo pishman edhe ata se masanej ju kanë kujtu senet që unë i kom bo për ta. Jam dëshpru një moment, po masanej, a din ajo, gjyshi i ndjeri më ka thonë, kur ki kriza të mdhaja, ki momente që 10, 9, 8, numra, mrapsht edhe qetësohesh. Po veç unë ata që më kanë thonë që ashtu, unë ata masanej edhe 10 herë, ju kom kallëzu që jem shumë frerë. Jo mu hakmar, No, no. Asnjëherë, ja, apo? Jo, zotin, po. Veç në atë mënyrën tonë dhe Shumë herë jam nis mu hakmar keq, po jo. Gjyshi, 10, 9, 8, 7, edhe me njerë me 2-3 të mira. I myt me të mirë, njerin e Ajo. myt me të mira, me Ajo. suksese edhe. Ndoshta ka pas momente mbrana jam konë zjarm, ama kështu. Pari, kur na qitën prind prej punës, ke një farë traume e cila e shishe ti prindin të u mërzit, e ti s'kishe ndorë kur gjo mi ndihmu ati. Ajo ka qenë për një me e vështirë. I shishe disa antarë të familjes pak ma larg që ishin keq me kushte në për gurbete e tjera tjera. Din, du me Qysh? dalë për shembull te lidhja Prizrenit. Unë jam me shtëpi mbrapa lidhjes Prizrenit. Edhe pamja është ka kalaja, faktikisht lidhjen nuk e sheh, po e din veni është kështu. Datën e pas na haru, momentin kur krisën disa bomba, edhe u filloi mu kall lidhja Prizrenit. Ajo ka qenë pak një farë traume se na erdhën në oborr një farë mënyrë, aty na erdhën në oborr shtëpisë. Ajo ka një keqe e kohës luftës. Edhe kur e sheh diqysh flakën, tymi, a din Po, mu janë kon do, keq. është një farë trishtime. Hypa një farë terase, e kemi në shtëpi me këshyr aty shuku kallke, bërtitshin e u gëzojshin e knojshin. Po një farë traume. Për ndryshe trauma kena plot, Për shembull. Ka lumën, kena trauma, qa të di.